Shefja për politikë të jashtme të Bashkimit Evropian, Federica Mogherini, tha të mërkurën se vendet e Ballkanit Perëndimor tani më shumë se kur duhet të punojnë bashkë për të çuar përpara synimin për integrim në Bashkimin Evropian, për të vërcuar paqen dhe sigurinë dhe për të investuar në bashkëpunimin e më tepër rajonal. Komentet të saj pasuan një takim me udhëhecit të vendeve të Ballkanit Perëndimor për të diskutuar për, siç u tha, për zhvillimet aktuale në rajon, arritjet e viteve të kaluara dhe synimet për vitin që po vjen. Në një njoftim të zyrës së saj thuhet se udhëhecit e Ballkanit Perëndimor kanë shprehur mbështetje të fortë për marrëveshjen e Prespës dhe për arritjen e një marrëveshje gjithëpërfshirëse ligjore në bisedimet Prishtinë-Beograd. Ata thuhet në komunikatë janë angazhuar për të çuar përpara marrëdhënie të mira fshinësore dhe të pajtimit, duke u përmbajtur nga të gjitha veprimet dhe deklarata që nuk janë të favorshme për interesat e përgjithshme dhe synime strategjike të rajonit. Takimi i sotëm i bëri bashkë dhe presidentin e Kosovës, Hashim Thaçi, dhe atë të Serbisë, Aleksandar Vučić, në një kohë kur bisedimet ndërmjet dyja vendeve mbetën të pezulluara për shkak të tensioneve ndërmjet të dyja palëve, të cilat u shtuan muajin e kaluar pas vendimit të qeverisë së Kosovës për të vendosur tarifa prej 100% ndaj mallrave nga Serbia, si kundër përgjigje ndaj, siç është thënë, fushatës agresive të Beogradit ndaj shtetësisë së Kosovës dhe vendimin e parlamentit të Kosovës për themelimin e ushtrisë së saj. Beogradi ka akuzuar vazhdimin e bisedimeve me heqjen e tarifave dhe ky qendrim u përsërit sërish sonë nga presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić pas takimit me presidentin e Këshillit Evropian Donald Tusk. Ndërsa presidenti i Kosovës Hashim Thaçi tha para takimit organizuar nga zonja Mogherini se muajt në vazhdim do të jenë të rëndësishëm dhe mund të arrihet një marrëveshje përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë. Ai bëri thirrje për krijimin e një uniteti të forcave politike në Kosovë përballë këtyre bisedimeve, ashtu siç ai është kërkuar dhe nga letra e presidentit amerikan Donald Trump. Mesazhet e presidentit Trump duhet të lexuar mirë, duhet kuptuar drejt, dhe unë kam besim që do të jenë shumë të mirëseardhura për qytetarët e Kosovës, opinionin publik, por në të njëjtën kohë edhe të respektuara prej leadershipit kosovar. Ne nuk kemi aleat me të respektuar, me besnik se Shtetet Bashkuara të Amerikës, prandaj nuk di kush tjetër duhet të flas për Kosovën kur nuk flasin Shtetet Bashkuara të Amerikës. E shëbat me në fund falen. E falen, do thanë qartë. Afroheni me njëri tjetrin, arrini marrëveshje sa më shpejt dhe vendit e lëviz drejt një perspektive të sigurt euroatlantike. Parlamenti i Kosovës ngriti të shtunën një ekip negociues dhe miratoi një rezolutë për bisedime të cila hedh poshtë mundësinë e diskutimit të tërësisë toksore të Kosovës, ndërsa nxiti reagimin e Beogradit, i cili tha se ky është një veprim që i mbyll dyert e bisedimeve. Bashkëkryesuesi i këtij ekipi, Shpend Ameti, tha sot se janë duke bërë përpjekje për një bashkëpredim ndërmjet institucioneve dhe partive politike në mënyrë që, siç tha ai, Kosova në këtë proces të flasë me një zë. Në që se arim këtë, që të Kosova të fletë me një zë, besëm një se marveshja do tjetë shumë ma e favorshme për Kosovën, se sa të flasim me 3-4 kanalet të ndryshme. Pra në që se kemi kryeministin që fletë diçka tjetër, delegacionin shtetëror që fletë diçka tjetër, prezidentin që fletë krejt diçka tjetër, atëherë do t'jemi më të dobët. Synimi jonë është që të koordinohemi të gjithë që Kosova të fletë me një zë. Kosova dhe Serbia janë përfshirë në një proces bisedimesh për normalizimin e marrëdhënieve që është kusht për integrimet në Bashkimin Evropian. Të dy presidentët, Hashim Thaçi dhe Aleksandar Vučić, gjatë verës kërkuan mbështetjen ndërkombëtare për një marrëveshje normalizimi ndërmjet të dyja vendeve, përfshirë dhe mundësinë e korrigjimit të kufive, por këto i ndihet dhe të reagimit të shumta brenda Kosovës, por edhe në skenën ndërkombëtare. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shiu, Prishtinë.